Shqipëri opozita ka kundështuar shumë këtë marrëveshje që ka bërë Shqipëria me Italinë. Ditë në sotme kemi patur dhe kryeministrin e Italisë zonjën Meloni. Ju atje si e keni parë marrëveshjen për krimin e një burgu danez në Kosovë? Në fakt, nga këtu ku po flas sot, në Gjilan është burgu regional i Gjilanit, në cilin është investuar Komisioni Evropian dhe Qeveria Kosovës, dhe është njëra nga institucionet korrektuese më të reja që është ndërtu. Kjo qeveri ka nënshkru marrëveshje me Danimarkën dhe ka ratifiku Kuvendin e Republikës njëtën marrëveshje, e cila do t'i ipët në huazim për të burgosurit, të dënuarit danez, apo të burgjive danezet që kryesisht kanë bëj me veprat penale, me veprat rona penale, dhe kozgjatja e mbajtës burgut nga të dënuarit danez, tani do të kalojnë në burgun e Gjilanit, që është Republikën e Kosovës. Është një marrëveshje specifike, interesante dhe të tëja, dhe une personalisht kam qenë kundërshtues i kësaj marrëveshje, sepse ka të bëjë me të dënuar kryesisht që nuk janë shtetas danes, por që janë të dënuar që vinë nga shtetet tjera, që është nga da në pritit statusit tyre të refugjatit, apo të veprave tjera penale, të huaj që jetojnë Danimarkës me të drejta ligjore, por që kanë shqit në kriminalitet, në krime në ndryshme, dhe ata kanë zgjedhë që këtë kohë e kaluan në Kosovë. Republika e Kosovës në një afat kalimtar, kohor, duhet me i zhvendos dhe burgosurit e Kosovës, nga hapsira do të mu liru, do të mu adaptu, si pas kriterët dhe standardeve daneze, burgu, dhe si tjilë duhet me u bo gati për të dënuarit danes në të armën e afër. Me kja është një qiradhanje për një periudhë kohore, cilën Kosova do të fiton për afërsisht 200 milion euro në programet e ekonomisë gjelbërt, kryesisht dhe mjetet e destinume në kodët të kësaj marrëveshje. Praktikisht, ne jemi vendi i parë ndoshta para Shqipërisë dhe para vendeve tjera që ka hyrë një marrëdhënie kontraktuale me një shtet të BE-s, i cili burgosurit e vet do t'i drejtojnë në Republikën e Kosovës. Fatkeqësisht, hapësira jo të mjaftueshme dhe jo sipas standardeve në Kosovë për burgosurit të dënuarit dhe institucionet korrektuese ka mjaft. Kosova është dashur punon që t'i drejtojnë në rrafshin e drejtave të njerëzit këto çështje për shtetarët e vet në raport këtë tjetër, por zoti Kurti përkundër që nuk kaloi ratifikimin herën e parë e arriti që mbrana një jave me rikthyer kuvendin votimin dhe me kaluar.